Për datën e zgjedhjeve për presidentin, cila është? Atëherë mendoj se zgjedhjet e ardhshme do jenë zgjedhje historike sepse do dalin në votim njerëzit që janë punëtorë, njerëzit që punojnë ditë e natë për të patur një jetë dinjitoze, përkrah atyre njerëzve që kanë ngelur të pangopur nga përfitimet politike dhe nuk kanë punuar absolutisht asnjë lloj dite, por do vazhdojnë të kërkojnë pushtet në këtë vend. Pra, unë mendoj një datë e bukur në fakt që do korte shumë fitore, do korte fitore për ata njerëz që janë punëtorë në këtë vend, për ata njerëz që vërtet duan qëndrojnë në këtë Shqipëri, do ishte data 2 maj. 2 maj sepse vjen direkt pas 1 majit që është data e punëtorëve. Prandaj unë mendoj i propozova presidentit që në 2 maj të kemi zgjedhjet e ardhshme parlamentare, kur do jetë një datë historike për shqiptarët e ndershëm dhe punëtorë. Ju falenderoj shumë. Keni pyetjen tjetër? Zonja Hajdari, në fakt, Kryeministri Rama, si që me kanë mësuar, por edhe Zoti Meta, kanë theksuar se 2 maji është një datë feste dhe që nuk është e nevojshme ose ditët e tjera mund t'jenë më të mbase më të pranueshme nga të gjitha palët. Pa dyshim që vendimmarrja është e Presidentit të Republikës Shqipërisë, 2 maji është vërtet një festë ortodokse, ka ndodhur edhe ratë të tjera që në Shqipëri është mbajtur kanë patur zgjedhje pikërisht në datë festive, por kjo nuk duhet neve të na ndaloj pra të festojmë po atë ditë qoftë festat ortodokse, por edhe të votojmë si qytetarë të ndershëm, edhe të hedhim votë për krah atyre njerëzve që e meritojnë të shkojnë në parlamentin shqiptar e të zgjedhim një parlament dinjitos që punon në shërbim të qytetarëve të ndershëm dhe punëtorë dhe jo për ata pushtetarë që janë të pangopur dhe vazhdojnë dhe kërkojnë pushtet duke mos punuar absolutisht asnjë lloj dite. Faleminderit. Pritet që këshilli politik të nisë shteti.